pasur pun këtë vitin e ri, si e keni nisur? Vitin e ri puna është shumë dobët. Shumë dobët këtë vit? Këtë vit, nga gjithë vitet më dobët. Po, pa tjetër që i kanë shpëzur, që është ndikon në këto gjëra tjera dhe gjitha me pandemija, pa tjetër. Çmimet jo, s'ka lëvizur më të shi, po stoj se janul pak fruta perimet, ka se me, me vitin që kalum. S'keni fare optimizëm për 2022? Absolutisht. Qfar me ndoni se për të ndoni që të tajnë? As ne nuk po e dim. Me ndoni që të kanë të ardhur apo pandemija? Po tani të dyja ndofta plokmojnë se, si si vjet nuk ka bova ki në jërë. Jam... Në festat? Edhe si vjet në festat kanë qenë zero. Vetëm e 31 ka pas pak punë dhe pastaj zero. Shmimet tani janë normale, se janë ca gjëra të sinës që nuk është lirë, por edhe shtrenjtë jo. Kush janë ata produkte që mendoni? Produktet është kastraveci, patligjoni, speci, sepse është stina atill. Kurse gjëra të tjera janë për tokë. Po ta krahasojmë me dhjetorin, sa janë shtrenjtuar këto produkte që ju përmend? Një soi si në dhjetor edhe një nar një çmim është, nuk ka lëviz fare. Po i shikoni si përballueshme kryesisht nga pensionistët, se ata janë më të prekur. Tani, për dera sa s'ka njerëz në treg, si për pensionistë, si për të ri, nuk e dim çfarë themi. Janë përballueshme. Po ne si pensionistët, ej, çfarë bëjmë? Keni shpenzuar më shumë në festat e fund vitit se vitet e kaluara, apo? Disi, 50 me 50. Se ishin të shtrenjta? Po, disi të shtrenjta janë. Si ka nisur vitit 2022, është më mirë se vjetë si e shikonë? Ju shifni vetë se si është problemi, dhe me thanë këtu, kur kaloni në për treg, ju e shikoni vetë se qar gjenjë është tregu. E para çmimet janë në katastrofë dhe njerëzit janë shumë të pak të sepse s'kanë fushi blerëse. Atër këto janë faktorë që vinë nga Covid-i, nga mungesa e punës, nga mungesa e vendave të punës, nga shumë pikpamje, dhe me thanë atër normal që këta janë faktorë që ndikojnë edhe ke blerja, edhe nga papunësia e nga shumë gjana tjera. Po janë shtrentuar çmimet dhe të shumica ku merrni juve? Po normal që janë shtrentuar çmimet sepse sidomos produktet jeshile. Për shembull domat janë shtrenjt, spinaqi është shtrenjt, sallata është shtrenjt. Janë gjanat më kryesore janë shtrenjt. Patatja ka vajt 700, 800, qepa ka vajt 600, 700, 800. E spinaqi mos ana varion nga 1500 deri në 2500 gjithmonë me lek dietra. I ke pa gjitha që janë shtrenjt. Pa përballueshme, thonë. Janë pa përballueshme për njerëzit që janë me pension dhe njerëzit që janë me rrogë, se pensionistat me 150.000 lek pension përballohen të marrësh ilaçet apo të marrësh këto me 1500 lek edhe 2500 lek kilo spinaç. Po juve ju del dita punës këtu? Po nuk del, na jena drejt vështërsimit ose drejt lanjes fare. Na kemi vite që bëjmë këtë punë, po si si mjet, kriza ka arrit kulmin. Unë nuk di si e përballojnë njerëzit, ose nuk di si ekspert e japin në media që ka do ketë rritjen ekonomik kur ka rënjen në blerje dhe nuk ka në mënyrë kategorike. Të të bëjmë, me të të bëjmë, me të të bëjmë, me pension të vogël. S'kemi le. Të të bëjmë, ja, ja shtrejt, s'me do të një a, një gjë, t'ja japi shmisë. Nuk kam, të të bëjmë. Ure se ki vit më sartë, as i vit më. Ku ti referoj? 2021 ishin, si kaluam, po se vit më start mua që kaluam, po inshallah vi me ndryshime ky vit. S'kishte punë fare. Po çfarë mendoni se po i ndikon? Janë çmimet e larta? Çfarë çmime me peskarin në Shqipëri kanë marrë, kanë ikur në ia, kush do ta hajnë? Kush do ta konsumojnë? Dy pleqë kanë gjenë ata kanë, njën edhe s'jon.